Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Prej kujt po thënë? Shpendi i Prishtinës. Shpendi i Prishtinës. Që shi e shpend, djek i pas me thirë, nuk thire. Sa të thire? Që shi e Që e mirë shpend, a e mirë, apo lodhësh? Mirë, mirë. A të kalëzaj cili shpendje? Shpend Ahmeti, mirë më njësë shpend. E pas që e kështë qitë një postim, tha, që e hera par që nuk e friksu që kanë me ta vjetë votën. Pa i organizu mirë zjedhët, kësa i rodhën e ne që dhe këtë qëzeja ka po punë, jërshme në publikimin e rezultateve shumë shpejt, dhe pësa e nuk ka ra. Po atë ditë, edhe natën, edhe ditë, kemi qenë të angazhu me borë, për me pastru, me të ditë natës është duke që ullet votimet në për fshatra ka rrët te për shumë borë, sepse dishim që në një herë mundën me nga thonë që nuk i pastru, apo keni dosh mos me votu, po në fakt nuk ka pas asë një qendër që është vënu Prishtinë, po. Edhe në fakt se cili qytar që ka dosh me votu, ka mujtë me votu, dhe kemi dalin matë madhe që ka ndonë në herë. A unë për vetë i shpend, kom hinë në Facebook edhe të nkonë kur kanë qitë njerës që nuk jenë pastru rrugët edhe qitë qimë foto të rrugëve të pastrume, minus 7 gradë Celsius, bora plëtsisht së mundët mu hek, e dyqysh këgja e më konë ashtu, ju i kundështojshë ata se dyqysh edhe në Zvicër, njerës që ishin edhe foto pe Gjermanisë edhe pe Zvicërës, edhe unë gjeta foto Gjermanisë që normalisht që nuk mu ishin, nuk mundën me pastru me njerë rrugën deri sa bjem borë dhe është minus. Po anë kohë njerës shumë. Takimin me përshamu me shumë kryetarët kërë qytetet në për Evropë, po? Edhe atje anë kohën qytetarë shumë për pastrim. Ankohën gjithë minë, sepse nuk është ke veshëm e Kosovës apo dhe të me Prishtinës, edhe atje kryetarët një pipun dhe matë shtira e kanë borën, sepse njës prej zinu pasru, po zakonisht për shambull në verët ku kom jetu në Amerikë, kur bjem borë e madhe në byllën mas pari institucionet apo shkollat, lejohet dhe më në shtetit që me pasru, e pas taj dalin njës. E kini pata shkara për hirë parë borën në Texas, që ka shkaktu te për shumë probleme, atje, më thonë, ka pasë dhe deku, rrimë s'kam pasë 4 ditë, pra na nuk e kemi atë problem, na imësu me vorën, por në anën tjetër i kemi 2200 rrugë në Prishtinë, 2200 rrugë për 40 minuta mi pasë rrugë, pra do të me lëmë borën me ra, sepse të ra borën edhe nuk mundësh, dërsa krypën nuk mundësh me qitë në temperaturë negativë, në borën është minus. Bashë, nuk funksionanë. Në me thonë, s'ka gjasa, me gjatë, unë e jënë temer i knashën, ma tërë mëran 6 gjysë me votu të mërami, se dhe pas një portal ma të shqit, shpendit presohet nga gazetorët, në faktu në kam tonë që stres, pas stres kësa e radhe, se nuk isha në të votim, pra. Bash. Dhe gjenë tjetër me votu kur si e në, si e kandidat, dhe që nuk e kimo atë cikletin, që që ka po ndo, ku të mërëm votat, që është ki dalë, sa vota i ke marë. Bash. Për hera parë në dhe... Ashtë marahat, a? Ashtë marahat. Është më rahat. Edhe, une, që ta shepo që edhe në Gjermani pas kanë kalu vëzicat në autostradë, një natë pas kanë kalu në autostradë përshka këtë borës, dhe që s'kanë mujtë me pastru. Që që deshta, këm doshtë në me prejkë në vërtet një temë, po shumë mirë që thire, e prejkëm edhe këtë temën e borës edhe pastrimit. Po, a që ka me ndonë për pytje në sotme? A i ka, a ta shti ki qef me folë edhe me shifra, a donë me na jep për qindje sa i ka një mua, a i ka një mua shumë pak, apo as pak? Puna që i ka qu vota dhe vendosë, më nej që vendosë e ishë dalë mirë, me gjithat, disa votuzve të lëdë kësë ja u ka bo ma letë me votu për vendosë. Aha, okej. Pra, mësë kishku një votuzë që është tradicionali lëdë kësë e kishë pasë shumë të lashe me aqit votën dhe vendosës, por fakti që Vjosa ka shku atu e ka bo ma të letë atë procesin, sepse njerës të kërë ndrojë votën, që kanë votu 5-6 herë për një parti, e kanë shumë si kletë një aqit të tërkujt, po sa qërë është votu si LDK, si cili si aj që tiri pak fare që tha diri në vdekje. Po, po. LDK, pa marë për asyshtë se shkabojnë kanë votu LDK, por kësë e rave ja ka po ma të letë. Po. Ka do të dilte me qëto përqidje, po të kandidatë dhe vetë nuk e di. Me gjithat, unë me thashe e kam shkru një ditë, nuk ka pas asë kush kësi legitimiteti që ishë ka tash kjo listë, po. Dhe unë menoj që sa ma shpejt për jo një institucionet ma mirë, sepse e dinë në mandej se a do të mund të realizohet në timet apo jo. Mendoj që pritit të vajtë dhe tjetë problematike pak, por këj numër i madhë i deputetve, unë e shpresoj që nuk do të ketë blokada për prezidentë, sepse realisht nuk ka legitimitet.
Po, edhe, i blokim. Bash, nëse ka blokat për prës, duhet me shku prapë në zgjedhje, kështu nuk i konvenon kur kuj kjo. Po, me shku dhe i herë në zgjedhje, sepse dalin edhe ma keq këto subjekte politike. Parti tjera, bash. Edhe kushton ajo, edhe nuk kemi kohë, pandemi, krizë ekonomike, po. Kadrë të kohë të u me zgjedhje treja. Ekonomia, ekonomia, ekonomia. Falënderit shumë shpend për këtë surprizë, shumë të mirë që, që na thirë në telefon, më thirë, thash personalisht po na thirë në emision. Kalofshit bukur. Kalofsh mirë, të fala në komunë krejtve. Tuk, tuk. Ishte pra Shpend Ameti që na thiri befasisht në telefon edhe tha që nuk i ka ndihmu shumë, shumë Vjosa, po na i votus tradicional të LDK-s e ka ndihmu me votu për vetëvendosjen ma letë. Pra, ndoshta edhe si kishte qenë LDK-ja e treta, kishte qenë Vjosa enda atje.